Ministri i Arsimit të Kosovës Arbërien Agafci po qëndron për vizitë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Pas takimit me ministrin e Arsimit dhe Shkencës në vendin ton Mila Carovska, të dyja ministret ju drejtuan medjave. Agafci ju drejtua gazetarëve në Shqip, po me përkthimin pati telashe. Kishim kënaqësin që sot mirëpriteshim në takim zyrtar nga ministri i Arsimit dhe Shkencës së Maqedonisë së Veriut. Dhe pas mbledhjes së përbashkët që kishim para rreth një muaj të dy qeverive, ishte kënaqësi që të shohim edhe përbashkëpunimin konkret në fushën e arsimit dhe shkencës. Një beshë zadovoljstvo që beshme vosednica së Ministerkëve za obrazovanje i nauka. Sikur se e përmendi edhe ministria, biseduam për tema konkrete dhe mundësit e bashkëpunimit. Po që i ministerës, këta... Kako shto poso që i ministerës, këta... Së rabotuvafme... Një koqirët e ngjarjes Mila Carovska dhe zëvendës ministri Arafat Shabani nuk kishin siguruar një përkthyes adekuat shqip-maqedonisht, prandaj ministri Agafci u detyrua të flas në anglisht. It's the same as minister mentioned already, it was pleasure for us to be today in North Macedonia and to discuss for cooperation in the future years. We agreed to have an agreement. Personi që mundohi të përkthente ministrin e Kosovës u vënë në siklet, e bashkë me të edhe ministrja Mila Carovska. Një situatë të tillë pati edhe para 4 muajve me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama në një forum ekonomik kur përkthyesi interpretonte me vonesa dhe shkurtim të fjalive, me çka kishte reaguar kryeministri Zaev e më pas edhe vet Rama. Translator not good, nor in Macedonian, neither in Albanian. So. Qartë. Vesh fjallën e parë ma e plutëm. Zhiveli. Ha? Zhiveli. Zhiveli. Gëzuar. Yes. Ndryshe, takimi me zy homologeve Carovska në Agafci u zhvillua për të shkumbyer përvoja dhe për të theluar bashkëpunimin mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës në sferën e arsimit dhe shkencës.